Pat më datin e deputet. E falenderoj Jetmir. Ai tha Ganiu, po është tjetër mbi emër, Lugaxhiu. Ganiu është. Dakor. Zyrtar tash, ndoshta. Prandaj po tham për mua ke befasi ndrymi mbi emrat, kërkoj falje nëse unë jam i informuar, por prandaj reagimi i kryetarit na ban më i mirë. Arsyeja është personale, sigurisht mos e kuptova, përkundër që e njëjta thënë mbi emër patjetër. Faleminderit edhe për pyetjen, po ashtu siç e konsideroj obligim ligjor do të ndodh. Sa po të marr detyrën e kryetarit, është obligim deklarimi dhe dorëzimi i detyrës së deputetit. Paraprakisht se keni menduar se do të japë se e dini se pengesë dhe barierë përkundër asajna është mundësi e mirë të dinë qytetarët kush ka shkuar me besim te komunës tonë dhe kush i kthehet si besim i plot. Okej. Menduat se do t'ju ndërhyj edhe këtu zoti mjaftueshëm korrigjoj pikërisht tek mbi emrin se konsiderova që a duhet të jap dorëzimin apo si deputetit? Është personale deputet. E kuptoni, ne, ka shumë deputetë që të garojnë. Besim edhe pak tek infrastruktura, mund